Këtu është horoskopi i premte 10 tetor 2025 për ju. Përshëndetje dhe mirë se vini në kanalin Horoskopi i Fationit. Dashi. Duhet të përpiqeni t'i bëni gjërat me qetësi, kohët e fundit nxitimi ka qenë një këshilltar i keq. Mund të ndjeni lodhje të përgjithshme dhe pak dëshirë për të bërë diçka, por do të shihni që do të kalojë së shpejti. Demi. Ju duhet të luftoni një armik në vendin e punës ose ndonjë armiqësi. Mos u zemëro shumë për një qortim ose vërejtje të vogël. Binjaket. Sindikatat dhe marrëveshjet me njerëz dhe kompani nga qytetet të tjera janë shumë të favorizuara. Ju jeni si një tren, është vërtet e vështirë të ndalet. Gaforja. Investoni energjinë tuaj në punë. Mos i nënvlerësoni ndjenjat, por mos u përmbaheni njerëzve që nuk e meritojnë besimin tuaj. Takime të reja të mundshme. Luani. Mos i humbisni aftësitë tuaja komunikuese, tani mund ta shisni veten mirë edhe në vendin e punës, dashuria është sërish protagoniste. Kjo zhytje në thellësinë e mendimeve tuaja është një mundësi për t'i treguar vetes dhe të tjerëve cilësitë e fshehura. Virgjeresha. Keni energji, dëshironi të argëtoheni. Në dashuri gjithçka shkon në favor, sidomos nëse keni ndërmend të përjetoni diçka të re, për më tepër favorizohen ata që janë kthyer nga një ndarje. Peshorja. Do të detyroheni të shpenzoni shumë para, por çështjet profesionale janë gati të zgjohen. Mundohuni të rigjeni palestrën. Akrepi. Dëgjoni sugjerimet e sensit të përbashkët, racionalitetit, logjikës në çdo sektor të jetës suaj. Ka përparësi, dikush do të thirret për të filluar një program të ri. Shigjetari. Duhet të jeni të kujdesshëm në këtë ditë, mos e teproni me polemika. Shumë shpenzime për shtëpinë ose projektet që kushtojnë përpjekje dhe edhe për kushtim të veçantë. Bricjapi. Horizonti ju tregon mbledhjen e disa reve kalimtare sot. Temperamenti juaj i qetë, racional dhe i qetë mund të gjejë disa momente mos përputhjeje me klimën e momentit, e cila rezulton të jetë e paqëndrueshme, e gjallë dhe shumë dinamike për ju. Ujori. Është një ditë e rimëkëmbjes tani psikofizike. Përsa i përket dashurisë, jeni gati për të bërë zgjedhje të shkëlqyera, por mbi të gjitha për t'i dhënë një pushim të pastër situatave që nuk meritojnë më vëmendje. Peshqit. Ditë shumë interesante dhe shumë e mirë për kontakte ndërpersonale. Unë do të thoja që kursi në këtë moment dashuria nuk mund të bëhet e bukur nëse hesht, në fakt disa polemika duhen shmangur. Abonohuni në kanalin dhe aktivizoni njoftimet për të marrë horoskopin tuaj çdo ditë. Shihemi së shpejti.